Unë jam krenare për ballare tanë që dha një jetën për lirinë e Kosovës. Hajde. Do qekesh. Dhe rata të i kje për shoqeve të minja dhe për meni. Super rata për shoqeve të minja dhe për meni. Fatim dhe i. Zer. Një Unë kam dëshirë të shkoj në shtëpinë time në prekaz, në shkollë, shkoj, të bashkuna me shoqe, me shok, e me mësuse.